Ky si që regullim mund të jetë shumë serios. Zakonisht, një ndër trajtimet janë psikoterapia ose terapia të foljit, e cila aprovohet ose mbahet nga një profesionist i cili duhet të jetë psikolog klinik i licencuar. Nëse ka nevoj për medikamente, duhet pa tjetër të konsultohet psikiatri dhe është edhe forma e fototerapis ose terapia e dritës, ku në mënyrë artificiale imitohen rrezet e diellit. Pra, zakonisht kjo fototerapia aplikohet në ato vendet ku realisht ka edhe ditë të tëra, sepse kam dëgjuar, po, ka disa vende, qytete, ku ditë të tëra nuk ka rreze dielli, pra po. Domethënë nuk lind dielli fare, edhe aplikohet kjo metodë në mënyrë që... Në mënyrë që të kompenzohet në një farë forme. Gjithashtu është shumë e rëndësishme tek individet të cilët atakohen nga ky problem të matën nivellet e vitaminës D. Vitamina D është vitamin e cila miret përmes rrezeve të diellit. Dhe mungesa e saj e atakon shumë, sidomos rregullimet e depresionit. Pra, ndikon shumë edhe në shëndetin mendor vitamina D. Ja, zakonisht shumë. Gjë që ndoshta nuk e kemi ditur, e kemi kuptuar, ajo lodhja edhe arsye të tjera që vijnë, pra simptoma të tjera nga mungesa vitaminës D, e kemi ditur për shëndetin fizik, po ka të bëjë shumë edhe për shëndetin mendor. Po. Gjatëdimrit realisht kufizohemi shumë edhe me aktivitete fizike. Sa lun rol pra edhe aktiviteti fizik, marrja me hobi të ndryshëm që ma shumë e praktikojmë në sinin e verës, ndoshta për shkak të natyrës, gjelbrimit, ditëve më të gjata, motivit, po gjatë dimrit i kufizojmë mjaft shumë këto, edhe ndoshta në njëherë edhe në mënyrë të pavetëdijshme. Ndikimi i marrjes me hobi dhe aktivitete të ndryshme fizike në shëndetin mendor, sa lidhen me njëra tjetrën, sa kanë ndikim. Hobit edhe aktiviteti fizik është mjaft i rëndësishëm në shëndetin mendor. Aktiviteti fizik, përveç si ndikon në fizikun edhe komplet në organizmin ton, e ndikon shumë sistemin nervor. Kështu që në çdo stin, pa marrë parasysh se di si kemi të kufizuar, është i ftofti, e gjithë këto tjerat duhet të paktën jo në atë masën të cilin e kemi praktiku në stinët më të nxehta, por jo të pasivisohemi komplet. Për arsye pse